Mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot do të jemi me rubrikën e flokëve. Siç u premtova, sot do të testoj një mask që nuk e kam provuar kurrë më parë. Shpesh herë në fakt kam provuar aloe verën tek fytyra, por tek flokët nuk e kam provuar kurrë, kështu që vendosa sot të zgjedh këtë mesazh ku një vajzë më këshillon të provoj këtë mask, sepse sipas saj jep shumë shkëlqim tek flokët. Dhe së fundmi shkëlqimi ka munguar tek flokët e mi, meqense un kam vendosur t'i lyej. Dhe dihet që bojrat i thajnë pak flokët, sado që unë përpiqem gjatë kohës që bëj bojën, t'i vendos edhe pak vaj brenda në përzierje, që flokët marrin më tepër shkëlqim, të rrinë më i butë. Por pas disa ditësh shkëlqimi ikën dhe floku duket pak si fshes, dhe besoj nuk jam e vetmja kjo që më ndodh. Besoj se shumë prej jush e keni provuar këtë ndjesi. Kështu që sot do të testojmë maskën e vajzës. Unë nuk po ja përmend emrin, meqense ajo kishte dëshirë të mbetej anonime. Por ama nuk mund të lë pa theksuar që më vjen shumë mirë për te i kamerës time, për te i këti ekranit, unë kam arritur të përçoj këtë energjin që të kujdesemi më shumë për veten dhe më vjen shumë mirë që e gjithë kjo energji e imja ka ardhur tek ju dhe mbi të gjitha më vjen akoma më shumë mirë kur shoh që keni dëshirë të ndani ato sekrete tuaja me të gjithë dhe kjo është ndjesia më e bukur, kështu që tani mos të humbasim kohë. Por le të shkojmë së bashku në kuzhinën time dhe të gatuajmë një mask për flokët. Gjëja e parë që do të bëj është të pres dy gjethe të tilla me aloe vera. Po marr edhe një më të vogël. Qose floku është i thatë, do të hedhim 4 lugë vaj. Dhe tani këtë thjesht e kalojmë në mikser. Përzierja që është shumë e thjeshtë, vetëm xheli aloes dhe 3 lugë vaj ulliri. Por me vajin e ullirit e rekomandoj tek floku që është i errët ose nuancat çokoladë, të kuqe, të zezë, por tek nuancat që janë në bionde, dhe biondja zakonisht duhet e pastër, duhet e biondja në perl, që duket shumë e bukur, vaj ullirit e bën pak të duket i pisët floku biond, kështu që përdorni vaj argani në vënd të ti, sepse do të mbeteni më të knaqura dhe nuk do të ndikoj fare tek ngjyra e flokut. Tani mos humbasim kohë, por të vazhdojmë. Këto janë flokët e mia. Unë jam sot në ditën që duhet të lahem, dhe floku është shumë i thatë dhe janë në dritë naturale. Ky është floku im që nuk ka asnjë pikë shkëlqimi, siç e shikoni është i thatë, edhe pse un kam vetëm 2 ditë që i kam larë. Edhe kam marrë këtë pamjen ripa ripa pa shkëlqim. Edhe duket shumë keq. Kështu që pas maskës do të shohim a ja vlen vërtet, a e jep vërtet atë shkëlqimin që vajza më thot. Këtë lëngun duhet ta vendosim nga rrënja deri tek gjatësia. Uroj që t'ia ja vlej. Ah, sa ta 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 shumë. Do të lyej një herë rrënjën të gjithë. Edhe pastaj do të kaloj tek gjatësia. Dhe uroj të hiqet shenja e vajt nga tapeti, sepse e kam bërë shumë keq këtu poshtë. Ah, sa e thot! Uroj që këtë javlej, tofja i me sot.
Nuk angel as një pies e kokës time pa lagur. Dhe këtë tjetrën që mbeti, gjysmën, do t'a fus në frigorifer. Në qoftë se kjo mask realisht më pëlqen këtë herë, unë do t'a përdor edhe një herë tjetër gjatë kësaj jave. Por jo më shumë se një javë, kjo nuk do të qëndrojë më shumë se një javë, kam përshtypjen në frigorifer sepse vlerat hikin. Por që nejse, unë këtë do t'a përdor edhe pas një 3-4 ditësh kur të kem larjen tjetër. Që të jem e sigurt që kjo është futur mirë tek floku, do ta masazhoj pak. Dhe tani këtë do përpiqem ta mbaj sa më shumë të jetë mundur. Do të pastroj gjithë këtë lëmshin që bëra dhe do të rikthehem pas pak kur të jetë momenti që unë duhet të laj flokët për të treguar se si është përthithur. Përthithur, po. Nuk e di pse në mendje më erdhi përputhur. Por jo, në fakt është përthithur, kështu që do të shihemi së bashku pas pak. Tani pak publicitet. Ja kur i ktheva përsëri, pas një ore, më shumë se një ore nuk munda ta mbaj, sepse më duhet që të dal, por siç e shikoni, qesja është veshur komplet nga vaj dhe nga aloe. Dhe floku është shumë i butë. Normalisht kur përdor një mask ndjehet floku më i butë dhe duket që e shtitur komplet nga floku dhe rrëshket. Kjo është pamja që ka tani. Tani për të dhënë vlerësimin tamam për këtë mask, i kthehem pasi i kem larë. Kam bërë 3 shampo dhe ka hikur komplet, vaj komplet, nuk është se ka ndonjë aromë, nuk ndjej absolutisht asnjë gjë. Për të krehur kryet me shumë lehtësi dhe për të treguar më sinqert me ju, nuk kam përdorur asnjë mask të fabrikuar që mund të përdoret në dush, se fundja çka kuptimi ka të bësh një mask me produkte bio dhe pastaj në dush të fusësh një mask tjetër aty. Dhe kryja është shumë e lehtë. Madje unë edhe rënje flokësh nuk kam, nuk e di a e kuptoni. Kaq janë flokët që kanë rënë, 2-3 fije. Sepse kam përdorur gati 3-4 muaj recetën me rozmarin dhe është më të vërtet fantastike. Nëse keni rënje flokësh, duhet patjetër ta provoni atë recetë sepse jam e sigurt 100% që do ngeleni të kënaqur. Tani do të vazhdoj të thaj. Tani floku në sipërfaqe është tharë, po në brëndësi e ndjej që do akoma edhe pak që të thahet. Dhe do të përdor këtë mbrojtësin nga nxehtësia, që përdor gjithmonë. Jam në fakt në fund të shishes, kështu që nëse keni një mbrojtës që me të vërtet ju pëlqen, që keni disa kohë që e përdorni, ma shkruani poshtë komente që ta provoj edhe unë. Dhe tani do të bëj këtë procesin që e bëj gjithmonë, ua kam treguar edhe në video të tjera, me tharse dhe krër, e ul kokën poshtë edhe i jap flokëve për drejt, sepse sado që unë i thaj dhe duken sikur rrin drejt, ama nuk rrin aq bukur. Por në momentin që bëj këtë kështu me kokën poshtë, rrin perfekt. Dhe ja tani t'ju tregoj flokët në dritë natyrale. Dhe tani ky është momenti i shumë pritur, momenti i të vërtetës, ku të them të drejtën, kam provuar shumë maska dhe për këtë arsye i jap kësaj maske sot notën 8.
Jo sepse nuk është një maske mirë, sepse duke qenë që unë nuk përdora asnjë zbutës, floku u kre me shumë lehtësi, u shpla me shumë lehtësi, u përgatit vet maska me shumë lehtësi dhe fundja për mua pati kosto zero, sepse thjesht mora 3 luk vaj ulliri nga vaj që unë përdora në gatim dhe preva 2 gjethe të një luleje që kisha në balkon. Por ama, përsa i përket shkëlqimit, nuk më dha shkëlqimin që unë pretendoja. Pretendoja më tepër se kaq. Por un kam pasur rastin të provoj edhe maskat e tjera që kanë pasur më shumë shkëlqim se kaq, si për shembull maska me majonez, ku veza me të vërtet bën një mrekulli, sepse proteinat i japin shumë shkëlqim flokut. Ose mbase un përdora shumë shampo gjatë larjes, sepse me dy larje iku komplet vaj, por un për merak i futa edhe një shampo të tretë, si e fiksuar që jam, edhe floku tani është elektrizuar dhe mbase ky elektrizim indikon që floku mos të ketë atë shkëlqimin. Uroj që mbi të gjitha të keni marrë atë energjinë time pozitive për të kujdesur më tepër për veten tuaj, për të kujdesur më tepër për flokët. Kjo ishte të dashur miq, videoja për ditën e sotme. Uroj të ketë pëlqyer. Nëse po, mos harroni të jepni një like dhe të bëni subscribe në kanalin tim, nëse ende nuk jeni abonuar. Çfarë prisni më tepër? Do të shihemi përsëri me rubrika të tjera në vijim. Shumë puthje dhe një përqafim të madh virtual. Dhe të shihemi pra të dashur miq përsëri me video të tjera. Mirupafshim dhe uroj kurse ta provoj në shtëpi ti pëlqej rezultati, por nëse dilni në të njëjtat pika me mua, me këto gjëra që mua nuk më pëlqyen, atëherë më shkruani poshtë komentet. Mirupafshim.